Më është falur mua durimi, andej po t'ishem si dërimi, që të jeni ju më mirë, dhe mos ndetni në errësirë. Dua shumë fjalë të ju them, por kam frikë se t'ishem shpejt. Mos harroni urtësinë, trimërinë e bujarin. Të dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, në emisionin tonë Argument, sot kam ftuar një shkrimtare e njohur përgjithsisht si poete, Armenida Qyqja, e cila vjen para jush jo vetëm me atë që kemi mësuar të shohim me poezitë e saj mjaft të ndjera, të cilët mund t'i keni hasur edhe në internet, sepse poezia ta lejon atë momentin. Kemi folur me të herë për natyrën e poezisë, për nevojën për poezinë për të bërë pjesë e një realiteti mediatik të kohëve të sotme. Po takojmë sërish me Armenidën me një sqariq për atë, edhe për gjithë diasporën këtu në Amerikë dhe në Kanada ku ajo ndodhet, për krimtarinë e shkrimtarëve dhe artistët diasporës duhet bërë më shumë, por duhet bëj më tepër ne vetë. Armenida bën në sajt pasionit të saj, në sajt të dashurisë së saj për artin e për letërsinë. Ajo vjen sot me një përmbledhje me tregime, si prozatore, me përmbledhjen me 14 tregime të saj, pirgje të hirta. Suksese dhe faleminderit që jeni në televizion, por suksese edhe për këtë libër. Mund t'ja paraqisni sa për të si figurë teleshikuesve. Kjo është kopertina e librit. Atëre Armenida, ku mund ta blejnë lexuesit këtë libër? Po. Njëherë faleminderit për ftesën, për mikpritjen dhe për mbështetjen që më keni dhënë her pas here. Timet e mia, kjo është zardhja ime e dytë me prozë komunizmit, post-komunizmit, ngjarjet e këtyre 34 viteve, le t'i quajmë tranzicion, nuk e di, më vonë ndoshta do dalë një term tjetër, sepse 34 vjet tranzicion, mendoj se janë pak si shumë. Janë shumë. Atëherë, unë do t'ju tregoj juve që mund t'jeni lexuesit e arshëm të këtij libri, faktin që ky është një libër disi i veçantë. Është një tregimtare që di të tregoj me zemër për zemrat, në kuptimin që di të analizoj nga pikpamja psikologjike, sociologjike, të situatave të caktuara të pas diktaturës në Shqipëri, duke pasur një numër 14 tregimesh të cilët secili prej tyre ka një realitet të caktuar, secili prej tyre ka një nuancë të caktuar sa vendodhjen e tij të veçantë, situatën e veçantë, natyrën e veçantë, por ajo çka e bën më të bukur është shpërthimi i shpirtit të personazheve të saj që e realizon me mjeshtëri pikërisht ajo për cilën kemi folur sot, Armenida Qyqja në këtë libër. Armenida, ku i ke marrë subjektet e këtyre tregimeve? Subjektet janë realiteti. Mjaft të shfrytëjmë kronikat e ngjarjeve, mjaft të ndjekim lajme se çfarë ndodh çdo ditë, mjaft të pim një kafe dhe të bisedojmë me njerëz dhe realiteti është aty, pret shkrimtarin që t'ulet dhe ta shkruaj. Pret shkrimtarin që t'i marrë këto ngjarje dhe t'i zbërthej, të bëj pikërisht atë që çfarë ndjejnë këto persona, çfarë i ka çuar këto persona të bëjnë reagime të ndryshme, të analizoj tërë shoqërinë që është pjesë e kësaj panorame dhe që është pjesë mbartëse e secilit prej nesh. Mendoj që kjo është ajo çfarë unë piqem të bëj. Gjëra që ndodhin dhe ti paraqes dhe në panoramën e gjerë, po dhe në atë të voglën fare, njeriu përballë pasqyrës me veten e tij, reagimet që ai bën, zgjedhjet që ai bën.
si e influencon ai rrethin e tij shoqëror dhe familjar. Ajo që ka vjet të re nga një lexim që unë i kam bërë librit tuaj me kënaqësi, është se në shumicën e tregimeve personazhet ndodhen një situatë post-dramatike. Një dramë e madhe ka ndodhur në jetën e tyre më parë, për situata nga më të ndryshmet, për situata që gjen njerëzit që ndodhen edhe sot në Shqipëri, apo për njerëzit që cilët ndodhen në emigracion. Po përmend shembullin e një tregimi i cili flet për një ngjarje që televizionistit të gjithë e din, për mbytjen e shqiptarëve me katrin e radhës nga Ania Sibila. Një ngjarje e cila ishte ngjarje kronike, por Armenida nuk ndalet tek ngjarja në vetvete, në tregimin e saj, po jep dramën e një personazhi i cili ka mbijetuar vetë, ka ndihmuar të tjerët të shpëtojnë, por nuk ka mundur të shpëtojë familjen e tij, gruan dhe fëmijët e tij. E kjo është dramë mbi dramë. Të gjitha tregimet e tua përbëjnë një mozaik të një realiteti shqiptar të cilët ne e njohim, po ti na jep nëpërmjet këndvështrimit tënd, nëpërmjet mënyrës se ti i analizon nga pikpamja psikologjike, nga pikpamja emocionale, nga pikpamja sociale, që paraqet në atë moment saktuar. Dhe të gjitha këto tregime nuk janë tregime që lëvizin ngjarjet për shkak të zhvillimit të subjektit. Ngjarjet janë dalur diku. Është momenti për të analizuar të shkuarën. Këtu ngjarja jepet retrospektiv shpeshherë, i referohet asaj, po aty janë njerëzit me përjetimet e veta, është individi. Një gjë e veçantë, unë do prisja si ti shkrimtare, pra femër, të kishe një personazh femër, më shumë personazhet janë meshkuj aty në analizën tuaj. Tregimi vajzat që përshëndrohet në dy vajza. Që në prostitucionit për shembull. Tani kush është personazhi kryesor për shembull tek pllakat? Personazhi që janë në burg, emigracion, apo është vajza që e pret? Është pak e vështirë të mendosh kush është personazhi kryesor aty, sepse unë i kushtoj vëmendje psikologjiste të dy personave. Megjithatë, nuk e di, është ndonjëherë ngjarje që imponon edhe... Jo, është vetë realiteti, subjekti, ngjarja që t'imponon ata. Unë e hodha kështu si hipotezë. Do marrim pirgjet e jërta, personazhet kryesore janë meshkuj. Janë gjithë meshkuj në një realitet caktuar, kush ka përjetuar ngjarjet e 97-s dhe pas 97-s në qytetet tilla si Vlora, apo dhe në qytetet tjera, e di, e ka atë kujtesën atyre momenteve. Dhe kjo çfarë po vazhdon të ndodh, vërvitet shumë rreth botës mashkullore. Të marrim vrasjet që ndodhin, dhe si në Tiranë dhe Gjën Vlorë, që janë qytete problematike dhe shkodër. Jemi akoma në vazhdën e akmarrjeve, ngjarjeve që kanë ndodhur, vrasje që kanë ndodhur 20 vjet përpara, kthehet i biri dhe brenda javës ekzekutohet në balkonin e shtëpisë për akmarrje ndaj babait. Këto janë ngjarje të kronikës zezë me dhimbje. Kronikës zezë, po që unë këtë po mundohem të bëj, të zbërthej individin, personin. Bravo. Sepse nëse nuk arrim të kuptojmë botën emocionale të personit, dhe pse ne jemi në këtë çmenduri 34 vjeçare që ne s'po gjejmë stabilitet dhe vazhdojmë t'i vëmë epitetin, termin tranzicion, është pikërisht se ne s'po arrim të shkojmë në fund të tranzicionit, për mos jetë. Jo, ne nuk po dalim dot nga ky rreth i mbyllur vicioz, ne nuk po arrim
të kuptojmë pse jemi aty, si mbërritëm aty. Dhe duhet shikojmë psikologjinë e secilit person. Në tërësia, ka të bëjë dhe me psikologjinë, genin ton shqiptar. Po ka, për shembull, nëse përqendrohemi të zëm te një nga tregimet, duhet marr gjaku, që i ka dhënë ti librepirje të hirta. Ne kemi këtë në genin ton, për shembull që krenaria është më e madhe se sa vlera e jetës. Jo, the fjalën me vend. Ne japim jetës vlerën primare. Dhe pastaj krenarisë, atëherë ne mund të arrijmë një ekuilibër si shoqëri. Kemi ngjarje krit fresta vajzash që kanë vrarë veten për fjalë të botës. Mos marr ngjarjet më banale që ka shkundur zemrat e shumë nënave, prindërve, të vajzës që u vetvrasi rrjedhoi e bullizimit. Po të marrim këtyre vajzave që kanë vrarë veten se janë përfolur, janë përndjekur kaq shumë për jetë, morali. Më fal, çfarë është morali përpara jetës? Sa akuzuan atë se është imorale për shembull. Morali vjen si presion i shoqërisë, ajo që theti dukurie. Ky mashkull që detyrohet të vrasë një mashkull tjetër, sepse i ka vrarë vllajin që ka ndodhur një sherr banal mes dy personave, dhe ti ngrihesh të marrësh gjakun. Kur do ndaloj kjo pika? E të vrarë tjetrit se janë ngjarje banale që ndodhin në Shqipëri. Ziren aty për një parkim dhe shkrehet një armë. Edhe ajo që unë do të evidentoja, ky shqetësim që ti e shpreh për këtë realitet gri apo të zi, do të thoja. E jep stilistikisht, e jep artistikisht, e jep psikologjikisht, e jep me shpirtin dhe me gjykimin tënd si rrëfimtare, si tregimtare në këtë vëllim me 14 tregime. Secili prej tyre është një aspekt i jetës sonë përditshme. Dhe ato të gjitha përbëjnë një mozaik të një realiteti që ti kërkosh ta shohësh me syt e përjetimit, me syt e përmirësimit të një shoqërie, të nxjerrësh aty ku janë të medhat. Unë do të pyes një pyetje tjetër për ta bërë më të rejtë se për lexuesin e thjeshtë. Natyrisht, unë kur e lexoj me disa mënyra. Edhe e lexoj si lexuesi thjesht, e lexoj si lexuesi thjesht panoramik, po e lexoj dhe si njohës i letërsisë. Pra, e kërkoj të gjej këtu të veçantat e tua si shkrimtare dhe aty ka boll. Ka boll, unë do të thoja që shpesher analiza jote shkon drejt një naturalizmi që njihet në letërsi në përqitjen e detajeve të hollësishme të jetës së këtyre njerëzve që shkojnë deri në këtë situatë e cila i ka sjell jeta atyre e në fund të fundit nuk kanë zgjidhje. Personazhet e tu përgjithsisht të këtij nuk kanë një zgjidhje. Mungon ajo ashtu quajtur zgjidhje artificiale e PN dhe tjera me radhë. Fundi i lumtur nuk ekziston sepse realiteti mbetet po aty. Personazhet vuajnë një dramë të madhe që ka ndodhur përpara për shkak të tyre apo për shkak që të tjera jashtë tyre, siç shihet nga personazhet apo ke marrë personazhe jo vetëm në Shqipëri, por dhe në diasporë që kanë ardhur nga Shqipëria në kohë të përparshme me detyra të asaj kohe, edhe gjenden në një realitet tjetër dhe gjenden para vështirësive edhe në jetën e tyre, në raportin njerëzor me njerëzit e tjerë. Është një dinamike gjithanshme e ngjarjeve të ndryshme që për cilën, për mënyrën e analizimit, për mënyrën e shprehjes, për mënyrën e evokimit të këtyre personazheve, unë të falenderoj. Të falenderoj nga zemra sepse ke ditur nëpërmjet përkushtimit tënd njerëzor,
se këtu është kryesorja, se mund të dish të shkruash, të shkruash bukur, dhe të shkruan mjaft bukur, kur vjen puna në poezi, për poezitë e dashurisë apo poezitë e tjera, por nga bisedat me ty gjithmonë të shqetëson të paraqesim një ngjarje që mungon në letërsinë shqipe, që letërsia shqipe nuk ka guxim ta thotë realitetin siç është, apo e thot në një formë tjetër, ndoshta më të rëndë, më komerciale, por nuk është ky libër komercial në kuptimin. Është një libër që paraqet një realitet real. Njerëzit duhet ta lexojnë, ta ndjejnë, edhe e ndjejnë sepse e kanë përjetuar në një mënyrë apo në një tjetër, ndoshta jo të gjithë vetë, po dikush tjetër në familjen e tyre, dhe kjo është vlera më e mirë që i shton letërsisë shqipe. Paraqitja e ngjarjeve reale të periudhave pak a shumë të këtij 35 vjetori që tham, që personazhet e tua ndodhen gjithmonë para dilemës së të ardhmes së tyre, përjetojnë post-trauma, një term psikologjik, PST-ja që quhet, që sidomos është përdorur për njerëzit që shkojnë në luftë dhe mbas lufte përjetojnë atë presionin e madh të atyre ngjarjeve. Dhe këtu janë gjithë ngjarjet. Të përshëndrohemi në ato momente të kyçe. Po. Dramatike për cilët person, që ne të arrim të kuptojmë, për shumë ne pyesim se ka arritur shoqëria shqiptare, për shumë nuk të pikë që është thot. Nëse ti do të gjesh zgjidhjet, ti duhet të kuptosh problemin në fillim, është si puna e mjekut. Duhet të arrijë mirë të diagnostikojë tamam, pa ta trajtojë sëmundjen, ta kurojë atë. Nëse ne nuk ndalemi në këto momente të kyçe të jetës së secilit person, ne nuk arrim të kuptojmë zgjidhjet që ai bën, mënyrat se si ai të reagon, apo të parashikojmë reagimet e këtij personi. Dhe kjo është, mendoj, detyra dhe shkrimtarit, ta paraqes shoqërinë me tematikat me përgjithësi më të madhe dhe jo t'japi ato zgjidhjet artificiale që në fund fare kur ta lexoj të mbaroj tregimin apo novelën, lexuesi do presi për një fund të lumtur. Nuk është puna se çfarë fundi japim, është puna i rrugtimi, gjithë zbërtimi. Ajo çka shohu në tregimet e tua është individi i ndodhur në situatën e tij emocionale, post-traumatike, edhe në kërkim të një zgjidhje, po që zgjidhja nuk vjen shpeshherë. Dhe ky është fakti i realitetit. Realitetit ka çuar në këtë formë. Tani unë kam një pyetje të thjeshtë kështu. Në njerëzit e zakonshëm që kanë lexuar, shoqet e tua, njerëz të tjerë, çfarë mendimi kanë për tregimet? Zakonisht që përpara se sa ta botoj një libër, i shpërndaj tregimet nëpër miq. Dhe dua të a lidhen me tregimin, a lidhen dot me personazhin. A e përjetojnë dot atë botën emocionale të personazhit. Ky është shqetësimi im numër 1. Se pastaj se çfarë qëndrimesh apo bindjesh ke ti për një tregim për shembull, është gjë tjetër. Pa lidhesh dot ti emocionalisht me personazhin. Derisa momenti që unë e çoj një libër për botim, pak a shumë e ka marrë aprovimin e publikut, si thua. E miqve më të ngushtë. Pastaj prap them prit se këta janë miqtë e mi dhe ndoshta janë pak në anën time. Dhe unë pastaj jam në pritje të njerëzve që nuk më njohin, që do më gjykojnë ftohtë. Dhe mendoj se gjë tani nga ata lexues që kanë ardhur tek unë dhe janë shprehur për tregime, e gjejmë veten në tregime të ndryshme. E gjejmë veten këtë desha shkruar për mua, sikur e ke shkruar për njerëz që unë njoh. Dhe kjo është ajo, se unë po mundohem që të krijoj një mozaik, ku secili mund ta gjeni një fragment, ta gjej veten e tij, se ndryshe për çfarë shkruaj unë. Po atëherë po shkruaj të libra për, nuk e di, për vampira, soap opera, roman.
është një zhanër tjetër. Jo, unë kam zgjedhur këto tema që janë kaq të vështira për t'i shkruar pikërisht që Rafaeli gjej veten e tij aty. Që X person gjej veten e tij aty. Sepse ne së bashku jemi një shoqëri, pavarësisht se sa larg kemi ikur. Ne jetoni në Amerikë, unë jetoj në Kanada. Ne mendoj se ne nuk e kemi lënë atë dheun pas. Mendoj se që gjithë e kemi futur ata dheun ton, jo në valixhe, po e kemi të koduar në gjakun ton. Ne vazhdojmë, kudo që të na hedhësh edhe në Mars po të na çosh, do marrim të problematikën, këto momentet kyçe, dhe çfarë na ka bërë ne të jemi secili nga ne, dhe do e transportojmë ato kudo që të na hedhin. Planet tjetër. Do thuash ti, po ne do sillemi ndryshe se jemi në Amerikë apo se jemi në Kanada? Po. To janë gjëra që ne na mundsojmë shumë që në ambientin ku jemi ne mund t'japim më të mirën tonë. Por ama ai brumi jon është zënë diku dhe është zënë me më shumë sheqer apo me më pak krip apo çfarë ta them unë në mënyrë simbolike, ne mbartim shqetësimet, dramat dhe çdo gjë që na ka bërë neve të jemi, dhe nuk mund të shkëputemi dot. Ja, kjo është, unë thjesht e desha prej teje, pasi janë 14 tregime i mbijetuari, pirgje të hirta, cilët është dhe titulli, 820 metra në ujë, nga zero, prapa diellit, pllakat të ikurit nga ferri, zemra e nënës, plank prishësi, 6 ditë, çmimi, vajza, djajtja vegjël e rrëfyesi. Të gjithë janë aspektet veçanta të jetës. Dhe ashtu sikur se the ti, gjithkush prej nesh mund ta identifikoj veten apo situatën me një situatë që kanë personazhet e tu, dhe fakti që ti ke sjell karaktere në prozë, ndoshta në të paktet pena shqiptare që bën kaq mirë karakteret e njerëzve në situata më dramatike, në situata më domethënëse për ta, në situata kulmore, ku përcaktohet fati i jetës tyre, jo vetëm si persona, por dhe personazhe në këtë mes. Unë do të falenderoj për punën mjaft të mirë që ke bërë në këtë libër, mjaft tërheqës, mjaft të lexueshëm, për ta lexuar në shumë kënde vështrimi, e natyrisht unë kam pasur kënaqësi si lexuesi thjesht, por edhe si lexuesi involvuar me letërsinë për të gjetur aty vlera në pasurimin e situatave, vlera në përcaktimin e karaktereve, vlera në zhvillimin e karaktereve dhe natyrisht vlera për jetën tonë të përditshme si shqiptar, kudo që jemi, për ta nxjerrë në pa edhe kohët kur të kalojnë, kur të ketë mbaruar dhe ky transicioni pafund, që njerëzit që të lexojnë të dinë se si kanë menduar, si kanë vepruar, bashkëdhetarët e tyre, parasit e tyre në një situatë të tillë, e cila po endet për një kohë të gjatë drejt askundit, dhe ne shpresojmë t'ju kemi dhënë bashkë me Armenidën kënaqësinë në këtë emision që të mësoni më shumë për këtë libër dhe për punën që ajo ka bërë me dëshirën e madhe, jo vetëm për të shprehur talentin e saj, por t'ju shërbyer juve për ta lexuar e për të mbetur në historinë e letërsisë shqiptare me një vepër me tregime të cilët i jepet jeta reale, jeta mjaft e veçantë, e një realitetit veçantë që është realiteti shqiptar i këtyre viteve. Shpresojmë të gjejë rrugën e botimit edhe në anglisht, që sikurse më pohuat, do të shërbej edhe më tepër vlerës së librit për realitetin shqiptar, megjithatë librin edhe njerë ku mund ta gjejnë shikuesit tanë. Shikuesit që jetojnë në diaspor mund ta porosisin librin online. Botimet PEX e shpërndan librin kudo në diaspor. Njerëzit që jetojnë në Shqipëri mund ta gjejnë librin në
librarin Hugo në Durrës, në librarin Adrion në Tiranë, në librarin Paran Teatrit Kombëtar në Vlorë, librarin Murati në Lushnjë dhe sigurisht në bibliotekën kombëtare në gjitha bibliotekat e tjera qendrore të qytetet ndryshme të Shqipërisë. Unë jam munduar gjithmonë që librin të asjell lexuesve në gjitha mënyrat e mundshme, jo vetëm si qëllim shitjen kompensimin monetar, dhe vazhdoj ta bëj këtë gjë, ta dhuroj librin nëpër biblioteka të ndryshme që njerëzit që nuk kanë mundësi ta blejnë mund ta tërheqin dhe ta lexojnë ato falas. Faleminderit edhe një herë për gjithë mbështetjen tuaj. Doja të shtoja vetëm diçka që përveç pasqyrimit që unë mundohem të bëj në këtë libër, në gjithë shkrimet e mia, është dhe një mesazh. Çdo tregim, çdo ngjarje, çdo personazh që ndoshta edhe imponohet të thjesht vetëm nga titulli, Pirgjet e Hirta. Dhe çfarë unë dua tër botën shqiptare të bëj pyetjen vetes është: a ka ndonjë gjë më të shenjtë se jeta? A vlen që jeta të kthehet në një pirg të hirt, pirg vari, gjithë konotacionet e fjalës pirg, për diçka tjetër, krenari apo ego, pushtet, para, a vlen? Ku është vlera e jetës? Kjo është gjë që unë duhet të pyes mesazhin me cilin unë lë secilin lexues. Sa vlen jeta për ju njerëz? Është pyetja që duhet pyetur tërë kohën. Po e mbyllim këtu, më bukur s'bëhet, me mesazhin e këtij libri me tregime, me 14 tregime, cilë tregon rëndësia e jetës në një realitet të zymt, një realitet që nuk po gjen zgjidhje, dhe i bën apel njerëzve, anën e tyre njerëzore: vlerësoni jetën, vlerësoni veten tuaj dhe shmanguni bërjes viktima të një realiteti të cilit asnjëri nuk e dëshiron. Edhe njerë të uroj begati në punën tuaj krijuese, në poezitë tuaja që mi çon nga njerë edhe me telefon, por edhe në shkrimet e tuaja edhe në këtë libër që dallohet për cilësitë veçanta dhe të krimtarisë edhe të analizës psikologjike e sociologjike. Edhe njerë ju faleminderit, Armenida, miru takofshim në rastet të tjera dhe tërgoj edhe këtë libër për një konkurse, ndërsa t'japi në një titull. Ne nuk i marrim vesh se kur ndodhin konkurset dhe si bëhen, sepse janë shtëpitë botuese që dërgojnë libra, por s'ka mbaruar se zhvilluar shpallën fituesit. Okej, kjo është një tematik tjetër. Urimi nuk jam nga nis dhe nga mbaroj, po unë uroj që të paktën të bjerë në duart e lexuesve sa më shumë dhe që të kenë mundësi të bëjnë jo vetëm të gjejnë vetëm, por të bëjnë dhe reflektimet. Të faleminderit për punën tuaj, për krimtarinë tuaj, për gjithçka që ju jep lexuesve, edhe diasporës në përgjithësi. Ne si televizion nxjerrim në pa vlerat e diasporës në këtë mes, edhe diasporës shqiptare të Kanadas, edhe diasporës shqiptare këtu në Amerikë, sepse vlerat e tona dhe si individ në fushat caktuara janë ato që duhet të nxjerrim në pa, sepse kështu vlerësojmë veten tonë. Natyrisht autor si Armenida ka se shtot dhe lexojeni veprat e saj, vlerësojeni, shprehni asaj atë çka ndjeni nga i pasqyrim realiteti që shpeshherë na mungon, ose e shohim të largët thjesht nga kronikat e zeza, por jo në zbërtimin shpirtëror të atij mesazhi që ajo përcolli, që jeta ja vlen të jetohet. Të faleminderit Armenida. Faleminderit Rafael. Dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, këtu i tham fund intervistës sonë via Skype me autoren, prozatoren dhe poeten Armenida Qyqja. Do takohemi në emisionet të tjera. Miru takofshim. Më është falur mua
mua durimi, andej po t'i gjem si dërimi, që të jeni ju më mirë, dhe mos ndetni në errësirë. Dua shumë fjalë të ju them, por kam frikë se